Në lagje nr. 14 të Shkozetit, në zonën e njohur si lagje e Nishtullës së Dikurushme, një grumull plerash të duket i veçantë. Jo se ka pak plera në këtë zonë të përmbytur prej tyre, që nga rrugët dhe deri në kanali që ka, por ky grumull ka veçantësinë e vet, pasi ndodhet dhe bën krahasjellik një institucioni, që ka si emblem pikërisht pastërtinë dhe higjienën e nivelit lart. Kazanat e plera dhe plerat e derdhura ndodhen përballë qendrës shtesore të kësaj lagje. Dhe të mos harrojmë se përveç pacientëve që këtu rekomandohen ilaçe dhe higjienë, në katin e dytë zhvillon veprimtarinë e saj një qendër komunitare në Shtullës me fëmijë të zonës, të rinj dhe gra. Ka qenë një investim i sponsorizuar nga PNUD-i dhe bashkia para 3 viteve dhe paralel me këtë qendër është instaluar dhe vend grumullimi i plerave. Dhe duke ju referuar gjendjes së sotme me atë të para 3 viteve, duket se asgjë nuk ka ndryshuar. Por ka ndryshuar realisht sasia e plerave, që është shtuar dhe në vend të qenëve tashinë plera janë shtuar si turiste, ku po qokisin ushqim edhe pulet. Një qendër e tillë në një popullsi të varfër realisht është shëndim e madhe për të gjithë, por jo në këto kushte të rënda higjienike. Një qendër shëndetësore e tillë, që ka si emblem në Thojza para dyrës së saj grumit të plerave, është trishtuese dhe njëkohësisht mjaft akuzuese. Po edhe pulet që ushqehen në plera para ndërtesës shëndetësore të qeverisë, pa u shqetësuar nga askush, janë një akuzë në vete. Kushdo që i sheh do dëshironte të mendonte se masë po eksperimentohet rritja e rendimentit pëlqyeshmërisë së vezëve nga pulet që ushqehen me plerat e Nishtullës. Duke u nisur nga kjo gjendje që po paraqesim në ekranin e televizorit të Adianet, ose duhet eliminohen plerat para qendrës shëndetësore, ose duhet mbyllur vetë kjo qendër, pasi nuk plotëson kriteret për të cilët është ndërtuar.